Në një deklarat të UÇK-s, thuhet se ajo nuk pranon zgjedhjet e 22 marsit dhe se një qëndrim të tillë ajo e ka deklaruar edhe më parë. Ushtria Shërimtare e Kosovës është për funksionimin e institucioneve të pavarura që do të sigurojnë çlirimin e Kosovës. UÇK dënon tendencat e një kaste politike, siç e quan ajo, që synojnë frenimin dhe minimin e luftës së saj shërimtare. Ajo i dënon këto qëndrime të cilat kanë shkaktuar përçarje në lëvizjen politike në Kosovë dhe po ndikojnë në këtë sens edhe në tërë lëvizjen kombëtare shqiptare. UÇK ju bën thirrje të gjithë stresave të popullit shqiptar, kudo që ndodhen, të vijnë në shërbim të luftës për shërimin e Kosovës, duke quajtur këtë një shans historik dhe mjaft afër qëllimit final. Lëvizja popullore e Kosovës dega jashtë vendit në një deklaratë të saj dënon konstituimin e parlamentit të Kosovës si një akt të mashtrimit dhe të përçarjes së popullit shqiptar. Kjo lëvizje denoncon me forcë këtë farë si një veprim që vije ndesh me dëshirën për liri dhe të ardhmen e popullit shqiptar, për bashkimin kombëtar që synon të rrëqen nga rruga e lirisë dhe gjujnësimin e Kosovës përballë agresorit serb. Lëvizja popullore e Kosovës, dega jashtë vendit, deklaron se nuk e njeh këtë parlament dhe i krijuar në kushtet e pushtimit, ai nuk mund të jetë gjë tjetër veç se një organ kolaboracionist. Ajo shpreh gjithashtu të njëjtin qëndrim me atë të ushtrisë qirimtare të Kosovës, se nuk njeh as zgjedhjet e 22 marsit. Që lëvizja i bën thirrje të gjithë popullit shqiptar, veçanërisht rinisë, që të bashkohen rreth flamurit të lirisë, ngritur lart nga UÇK-ja.